Maliqi ka shkuar ëndrrës së kategorisë së parë vetëm 1 minutë larg, deri në minutën e 89 u thiqte 0-1 në xhiptrungut të Cërikut. Por Veleciku parasoje më pas përmbysi gjithçka në shtesë. Veriorët kanë festuar dhe është hera e tretë radhasi që koplikasit mbijetojnë me anë të ndeshjes shtesë. Maliqarët janë shtrirë në fushë në fund të ndeshjes, mjaft të dëshiruar dhe duke derdhur lot. Golat për të dyja skuadrat erdhën në pjesën e dytë pas një pjese të parë tepër të luftuar. Për Maliqarët shënoi një gol tepër të bukur Muçollari në minutën e 63 nga një goditje e fort nga jashtëzonës, ndërsa për Koplikasit goli erdhi vetëm në fundin e lojës, ku në të 89-ën pas një krosi në zonën e Maliqit, Shekja i futur në pjesën e dytë shënon mjaft qet me kokë. U desh minuta e fundit e lojës që të vendosej fati i ndeshjes, ku Zaraj shënon golin e fitores me kokë. Koplikasit do të jenë përsëri pjesë e kategorisë së parë, ndërsa Maliqi ndalet një hap larg ngjitjes historike. Ndeshjen e ka ndjekur nga afër edhe kryebashkiaku i Maliqisë së Madhe, Tonin Marinaj. E kam vlerësuar ekipin, duke pas parasysh si ka lojtarë cilësorë, po jo gjitha ndeshjen mundën me dalë mirë, me kënaqë spërdashit, njëkohësisht me kanë kënaqur edhe ata. Megjithatë, ne në shkoj punën, me njënën kam në kategori të parë, me tjetën kam në kategori të dytë. Unë duhet të falenderoj stafin e ekipit të Veleçikut, lojtarët gjithë se cilin, ku nuk u dërzuën si ekip. Është shumë e vërtetë dhe diferenca ishte shumë e madhe mes ekipit tonë dhe ekipit Maliqit. Ne patëm besim deri në fund dhe atëherë ja realizuam. Vjen shumë mirë që edhe kampionati i kategorisë dytë është rritur në nivel dhe vërtet ne ishim humbës deri në minutën e fundit të lojës. Për këtë që unë për karakterin që të regun, për besimin që të regun, dhe i falem dërë e rësa për në shumë. Vedem në këtë lojë forme nuk do doja këtë umbi. Në gjitha të mendoj që kemi bërë mirë dhe nuk e kemi merituar për asim moment të lojë rezultatet. Të vetë me të goditja në port të Veleçikut janë këto dy golat, minutën e 89 dhe 94. Mendoj që ekipi ka bërë mirë dhe gjithë kampionatit edhe në këtë ndeshje. Mendoj që nuk e kemi mirëtuar umbjen për asim moment. Edhe sot besoj që e kemi dominuar të mështarin për shumë minuta të lojës.